Mirë se Vision Plus, mirë mbrëma të gjithëve. Mirë se vini në Visionin e pasdites. Në këtë transmetim ku ditën e sotme do të zbulojmë disa surpriza që do të vinë në natën e 10 të Gjeniut të Madh. Në fakt ju çdo herë jeni mësuar që të shihni konkurrentët, por këtë herë ata do të vinë në duete. Ndaj dhe ditën e sotme me në studio do të jetë Fatmir Cara, një personazh jam e sigurt që gjatë puntatave që e keni ndjekur dhe performancave të tij e keni vlerësuar për atë që sjell, por ai do të vinë me shoqen e tij të Fërmiris këtë herë në një duet, siç e thash, sepse është parashikuar që kjo natë do të jetë ndryshe. Me lejen e produksionit ne do të prezantojmë sot edhe Fatbar Davelin, e cila do të jetë shoqëruese e tij. Sa kaq në pjesën e fundit do të jemi me një personazh i cili është i njohur në Amerikë dhe jo vetëm, sepse bën aty emision të cili në të cilin flet për çështjet e aktualitetit, lajmet e fundit. Pak persona e din se Beck Lover është shqiptar. Ai edhe historinë e Shqipërisë ndan në këto emisione të tij, por edhe në rrjetet sociale ku ka patjetër ndjekës të shumtë. Menjëherë ju prezantoj me të ftuarit, siç e thash ditën e sotme me mua në studio është Fatbar Davelin, e cila është një mikesh e fëmijërisë së Fatmirit, por jo, Fatmir, Fatmir Cara është po ashtu në studi. Fatmir, në asjero ti. Shoqe pune, kolege për 35 vjetës në teatrin e operës dhe baletit, në korin e operës dhe baletit. Është shoqe fëmijërie. Është shoqe fëmijërie. Se kena ndërsa për sa i përket shoqe fëmijërisë, është kena që në një lagje dhe në një shkollë, dikur shkolla një mekanari. Është mësi e hershme megjithatë. Kur ka qenë mosha që jeni njohur me njëri tjetrin? Shumë smart mont. Më nga afër këtu. Fëmijë. Mirë, është ka nisur si një shoqëri fëmijërie, por patjetër ka avancuar edhe në punë më pas ku keni qenë. Mirë se erdhët, gjithsesi është shumë kënaqësi për mua t'ju kem në Visionin e pasdites. Ne të njëjtën do t'ju shohim të performoni së bashku. Pikë së pari do të pyes Fatmirin, kush e pati këtë ide Fatmir për ta sjellë Fatbardhën në skenën e Gjeniut të Madh? Unë duhet t'ju them dhe një herë dhe të falenderoj stafin në organizues. Ka qenë ideatori profesor Una Shyth e quaj, Ardian Hila, i cili propozoi, më tha që duhet të kesh një, na duhet një duet nga ty, tha. Dhe me ndonjë një njeri unë të në tha, të afert edhe që mund të shoqëroj. Njeri unë më i afrë dhe më i duri se shoqja ime e fëmijërisë dhe është punës, unë nuk mund të gjeja një tjetër më kompetente, më të tamam. Dhe ja përbësova, ja thash profesor Adit, ra dakord, ideja që e shoqjes time që të bëjmë atë duetin është shumë i njohur, kur prendën dielli, dhe kështu lindi ideja e duetit edhe sigurisht. Por ka një gjë, sa dita parë që shkova, më njëherë më tha, more tradhtar, tha, pse shkova vetëm dhe s'më more edhe mua. Që në fillim. Ja donte që ishte doje duhet të ishte Fatbardha pjesë e Gjeniut të Madh, një konkurrente edhe ti? Po, do kisha shumë në radhë parë. Jam shumë e nderuar, respektuar që ndodhem në studion dhe në këtë emision. Në këtë studio kaq të bukur. Do kisha shumë dëshirë të merë një pjesë edhe i bëra një kritik. Edhe këtu nuk jam mirë njoje shumë Fatmirit që më bëri zgjedhjen, se sa bashkëso shortes të ti, që e kam dhe mike shumë dhe më lejoni ta përshëndes këte dhe ti them shumë faleminderit, sepse ky ka qenë në dilemë në familje, ka diskutuar këtë problem, këdo marrë dhe ajo me njeri ka thënë, ne kemi Bardhën. Mirë, gjithsesi, unë besoj ky nuk do të jetë edicioni i fundit i Gjeniut të Madh, që Fatbardha ndoshta në edicionin e radhës mund të jesh edhe ti pjesë edhe të realizosh do jem aty. E kam është një pasion që nuk humb. Nuk humbet. Do gjej momentin, do ashtu do. Megjithatë, ti ke 40 vite karrierë si një soprano apo jo? Un kam punduar që e vogël që në Pallat Pionerit. Po. E pastaj me Robert Radon. Po, edhe veç prindërve të mi që më kanë inkurajuar dhe më kanë dhënë shtysën për të shkuar aty, unë jam shumë mirënjohëse, shumë mirënjohëse që më solli deri në këtë stad profesor Roberti, që punonte me aq devotshmëri, me përkushtim, do na futi atë dëshirën për këngën, për muzikën, edhe më ngulit dëshira dhe nuk u shkit deri më sot që jam 70 vjeç. E kam akoma këtë bërë. Dhe që e keni pasion shumë të madh bashkë me Fatmirin, sepse ne atë që bën Fatmiri e kemi parë në skenë, por patjetër të njëjtën do të kemi mundësi të shohim edhe artin tënd në ekran, sepse siç e thash patjetër ti ke 40 vite karrierë. Cilat janë këshillat që më së shumti i jep Fatmirit, duke qenë se keni bërë besoj prova deri tani apo jo për atë që do të sillni të njëjtën? Po, jo, të themi të drejtën, nga që jemi të dy të një të bashkë udhëtarë, sidomos në profesion, mund të them këtë që
E gjetëm shumë shpejt njëri tjetrin, edhe në emocion, edhe në mënyrën e të kënduarit, në mënyrën e komunikimit. Unë gjithu që nuk e disi se si do dali, por besoj se ja kena arritur. Ja, ne pëshojmë disa momente nga provat që keni realizuar. Çfarë kritika shi bën më së shumti Fatmirit? Kritika në sensin e mirë për të përmirësuar, Fatbarda. Po, më parë, të bëj një historik të kësaj këngës, po. E kam patur në mëndje, edhe unë jam pak nostalgjike me të ndrejtën. Edhe gjithmonë introduksioni i kësaj këngë më çon në ato vite që ne familjarisht dëgjonim Radio Postën. Edhe sa fillon të atirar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 ir
komunikuar në atë kohë me radio dhe fillon të kjo hape i radio, ne do linim në gjdo punë dhe shkon. Që në atë kohë, që në atyre vite, mua mi ishte fiksuar, mi ishte ngulitur, kjo që unë tani do li punën, dhe shkoj gjoj radio postën. Pa. Edhe pëlqenja ka që shumë këtë, edhe tani, kur Fatmiri më tha, çfarë duhet të bëjmë, mua me njerë me erdi në kujtes ajo introduksioni këngës, që e kam shumë, shumë për zemër. Sa dhe në shtëpi... Gjede mundësin më në fund për të shprehur. Po, për të shprehur. Ndërko, ja kam lënë dhe vajzës, edhe bënim duete në shtëpi, i theshja, Vilma, prit, kjo këngë është e mrekullueshme. Edhe ajo, sot e kësaj dite, ja kam pasuar atë dëshirën për këtë këngë, për këtë këngë. Edhe sa e ulemi të bëjmë në i duet, thot mami atë këngën. Jam e sigur që tani e zgjove kuriozitetin dhe këtë gjithë ata që po ju shohin se çfarë do të sillni dhe sa bukur do e performoni së bashku. Besoj Fatbardh është e vështirë në një parë sensi që të ndash skenën me një mik fëmijëri sepse është përgjegjësi nga ana tjetër si të duket ty, pavarësisht se je një profesioniste dhe këndon prej vitesh. Është përgjegjësi e madhe shumë. Aq më tepër që unë, me thënë drejtën, unë jam mësuar të këndoj gjithmonë në kor. Kurse kjo është pak më e veçantë dhe duhet e para Fatmirin mos i unja vlerat që kishe shpalosur deri më ato ditë dhe do i përgjigjem dot, do a realizoj dot, do të ngelet Fatmiri i kënaqur, me këtë dilemë kam qenë. Edhe mirë, por nuk na u desh shumë, se fakti gjithsesi eksperjenca e bën të vetën, influencon pozitivisht. Duket se edhe Fatmir ishte mjaft i bindur për zgjedhjen apo jo Fatmir. Kjo ishte dashuri, jo frikë edhe. Nuk e di, e ndjenja këtë. Kjo ishte një provë, dy prova na u deshën, e mira nuk ka fund sepse ky profesion i kështu është që nuk ke një majë arrita këtu, është gjithmonë. Edhe po të më thon tani që këndoj një herë, do të vinë një tjetër, një ah ta kisha bër këtë kështu, do të thon nuk ka. Por në tërsi unë them që ishte goxha mirë, goxha mirë, edhe i arritëm të përcjellim emocion ke spektatorit. Me këto prova që keni realizuar deri tani, sepse nata finale është ajo që tregon gjithçka. E kam thënë, do ta them gjithmonë. Skena që e Vision Plusit është tjetër dimension, është një emocion që as nuk krahasohet me emocionin që kena pasur në profesionin e koristit dhe përgjësia është shumë herë më madhe. Me fjalë, njeriu përjeton emocione që nuk i ka përjetuar kur në vetën e vetë, kështu që unë jam, prandaj kam thënë, jam i mrekulluar dhe i lumtur. Ju keni kënduar në fakt që kur keni qenë më i vogël si vogl, ta, si por dëshira një soj, për të bashkuar tek gjeniu masë. Një rrugë. Si u bashkuat me gjeniu në masë, sepse besoj ka qenë një sfidë e madhe apo jo? Ka qenë një sfidë e madhe. Djali im ndjek këtë Al Pazarin. Dhe aty shef një gjeniu i madh. Edhe thot, o babi, po pse s'merr dhe ti pjesë? I thash, leje babi, se babi 70 vjeç të shikë. Po a ju interesua, biles kontakt a i ka ruajtur. Dhe fatë mirësish, ditën e fundit, atë i jam josifikuar për para. Ditën e fundit, i qa njësë për shkuar diku tjetër, kur fatë mirësish, ka ditë e kanë qenë studio, Zoti Pandi Laqo dhe profesor Adi, e i qojnë mesajë të ti të presim, sa i e qojnë të mesajë, si kur e komunikoja unë, e të presim të djelen në ditën e fundit, që ishte e djela e fundit, të presim të dëgjojmë për të konkuruar. Edhe i më merë telefon, o babi, ktheu nga antje ku e njësë, o aman të lutem, shko, erda këtu, më dëgjuan,
Ata janë shumë njerëz të mirë, sepse po e bisi shembull që gjë që mase nuk duheshe, mase edhe mund mos thuashe. Ishte dikush tjetër që konkuroi para meje dhe nuk mund thon, nuk e dia, u bllokua. E merrte profesor Pandit, këndonte këngën vetë që aty të hiqte emocionin. Po homo këndo këtë kur i ashtu thënë ç'është ajo që e këndon kënga Anita Takes për shembull në bangën e shkollës, e këndonte profesor Pandit me profesoratin që ti hiqte emocionin aty pa i. Edhe kështu që një dashamirësi, një përkujdese që të merë një piesë. Ndhe, këte, më, ajo dit ka qenë një dit që për mua nuk do harot kur. Dhe më vjen mirë që ke realizuar një ëndër që ka qenë vjetër apo jo? Thënë, do të jenë përjet mirë njohës stafit, televizionit tuaj, përjet mirë njohës, nuk di që... A ke emocione në skenë si ndihesh kur del aty para publikut edhe ke edhe një përgjegjësi besoj apo jo? Pa tjetër përgjegjësi. Përgjegjësi është shumë e madhe, por realizimi i ëndrës dhe ajo të bën me krah. Unë ja kam thënë atje, unë nuk këndoj me zërin tim, po këndoj me shpirtin tim. Unë veç shpirtin aty këndoj. Më krijon problem ajo puna e fjalëve që unë mosha ka filluar të bëj të vetën, se ne nga njëri, përshu, nuk i kujtojmë tamam, edhe shpresojmë të lidhim të ditë, të zgjidhim të ditë të fundit me stafin të themit, na le një mundësi që të ndihmojmë për fjalët. A ka një zhanër që e preferon më shumë, Fatmir, dhe ku ndihesh ti më mirë? Unë jam njësoj si Bardha, kënga është jeta ime. Nuk shkëputemi dot. E di si është puna, po të shoh një këngëtar duke kënduar dhe shumë më përpara, Vizion Plusi ma hoqi atë, më shkarkoi nga ajo çmenduri, të them. E shihë këngëtar se më hyrte një dëshire e çmendur gati që çka ti merra mikrofon, të thënë të këndoj dhe unë një herë drejtë e mori. Po të më dëgjoj dhe mua dikush, se ishte unë kënd, ja, si thot Balla, këndoj me fëmin tim, është të fusi në një bodrum të këndosh, të dëgjosh vetëm veten ashtu. Vizion Plusin e hapi, na hapi, na hapi vapsja pa. Është përveç realizimit të ëndrës, a ju ka bërë të ndiheni ndoshta më të sigurt tek vetja për të ngjitur në skenë dhe ndoshta ta shihni edhe pak më seriozisht këtë performancë që keni aty dhe më pas për ta vijuar? Sidomos ke kjo skenë te ky televizion i thash dhe atij zotërisë së orkestrës. Ai që thënë ata çunat janë të mrekullueshëm. Po duke edhe i thash me juve, unë gjithë botës të tisë. Me juve, si staf, ku do në çdo vend botës të jem, unë asnjëherë nuk do kem dyshimin a do dalë. Do t'i përkushtohesh më shumë këngës tani që e ke provuar skenën dhe emocionet? Po. Në çfarë? Ke menduar se të kesh në një bashkëpunim pas jeniu të madh apo ti? Patjetër, nëse do më ofrohet, unë do të pranoj atë bashkëpunim pa asnjë lloj interesi ose ndonjë kushti. Bardha, vetëm e ke parë Fatmirin gjatë këtyre netëve që ka qenë pjesë e Gjeniut të madh me performancat e tij? Të duket sikur ka dhënë maksimumin? Fatmiri gjithmonë është shquar për vokal potencial. Pa. Është i papar. Dominonte mbi gjithë tenorët e operës. Mirë po, ky format Gjeniu i madh nuk do zë. Nuk mund të themi që shpalos. Atë dihet, derisa je këngëtar, ke zë. Është ajo e brëndshmja, që a jep ti. Si e përcjell ti ke spektatori këngën. Sa emocion jep, sa e rëngjet, mënyra si e thua fjallën. Këto janë të rëndësishme. Edhe këtë ja bëra Fatmirit. Mos haro, nuk je në opera. Jemi në një tjetër format. Edhe këtu ka të tjera kushte. Vetëm për cilë emocion. I ka ndjekur këshillat e tuaj gjatë këtyre performancave? Fatmiri ishte kaq perfekt, djersiti nga emocioni e dha maksimum atë që kishte, se shumë e botë. Fatmiri është shumë e botë, shumë i ndjeshëm, edhe e dha në maksimum. Unë them që ka dhënë maksimumin. Nuk them për vokal, se nuk ka nevojë vokal, po nga ana emocionale, edhe mua më bëri, do me thënë, se edhe partneri kur këndon është shumë i rëndësishëm. Pa tjetër. Është shumë i rëndësishëm. Edhe unë ndjeva kaq ashtu sa më bëri edhe unë të jem, të përputhem kaq mirë në këtë të emocioneve të Fatmirit. Edhe them që nga ana emocionale u unifikuam shumë mirë.
Duke... Ne me zi e presim në fakt e endin që të shojmë edhe performansën tuaj. Kemi ende për të folur dhe për të zbuluar edhe nga Fatbardha, sepse Fatmirin deri diku në përmjet Gjeniu të Madh ne e kemi njohur, por do të shkojmë në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak.